Besimi në ditën e fundit jep njeriu qetësinë në shpirtin e tij se ka më marr hisën e vet. Në dynjat i ki ka ekip të mirat. Të ka bërë dikush zullum dhe s'flen gjatë natën se të ka borç filani. Edhe organizon ja rrej derën, e shan, e ofendon, e kërcnon për më marr hakin tan. Është pjesë e jotë, ja haki jot, dëshmia lyp, drego. S'po du me dalë për temës. Po mirë, në heret, a mirët haki, gjdo hak që i ke hitë dikujna, Allah i ka më ta marrë mi adhon ati. Ne flasim për hak të insanit, sa është haki jo në karqim madhnisë Allahot. Po që Allah i me rahmetin e ti kena thonë, Allah i ta falë, që Allah i ta falë. Mirë, po ti që e beson a heretin, dhe i ki bo zullum kojshijës, pronarit që punon, tjetrit që punon, në malin e ti, në nderin e ti, që shmendon me dalë para Zotit. Prandaj, besimin ditën e funit, i jep njeriut një qetësi të shpirtit dhe të mendjes, o Allah, masin dy një anë, thunë së më pëmarë që këtë hak, leja në heret. E kam një dëshmi, vitet 96-7, një trektar i kishte bo shumë zullum trektarit tjetër. Ja kishte marë një pasuri shumë të madhe. Dhe erë mu konsultu me mu, dhe i thamë, shkobe lypja hakin, t'ja marë mi t'ja qojnë në do burra, t'ja shtrëngojnë në rethin, t'ja marë në hakin, se kjo është punë gjerë, se punë 10 vjetë, 15 vjetë punë, a i për një moment t'a ka marë malin tanë, 10 vjetë ke punu, t'ja a i për një minut t'a ka marë malin. Edhe u këthy, ma tha një fjallë, mu më ka bërë, Allah i në gjenet e qofta të gjematli, gjematli joni është, tha o hoqë, tha në dynjatë shpi kam, ker kam, me hangër kam, me pi kam, kjo nuk më ndronë standartin e jetës, a i për në mem ka bërë, po kam nevoj për në heret mi amarë ma shumë se sa për në dynjat. Kështë e muslimani? Kështë e kashti me thonë në kam nevoj në heret? Imani, ma se aje është kabulgji i haramit, e që shdojnë ti mukon kabulgji dhe me shku në gjeneta, s'ka kabulgjia i haramit, s'ka gjenet për ta. Qetër unë jam borgë, a ma ban halal, a ma shtin vadën, jo, për këtë kategorisë përflasim për njerës me tendencë që bëjnë zullum. Borgë luksozi, borgë harami, jo borgë ilaqesh, jo borgj eksistence, i na të folë borgj luksozi, që kjo apetiti njerëzve u ka shtu shumë sot. Rasulullah i tha njënja ma shetë dhejve, tha po, përsa ko tha për një muj, i tha Rasulullah i sa sëmë, ah, shumë gatë shkove. Shumë gatë, kush garanton që një muj kime jetu? Na 5 vjetë, 6 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë, edhe hitë se kia të gajle. A hiretin se kia gajle. Per i kthejmë abetin, besimin e ditën e fundit i jep njeriu dhe qetësin se dhe ta marsh, gjdo dhej për që kebo. Thotë Allah në Kur'an, Femen ja'mel mithkale dhe rëtin, hajera njëra. Ku shëban një dhej për të mirë dhe ta gjeje në heret, s'ka mundësi në kandarin Allah të më të mungu di shka. Dhe ku shëbo dhej për atë këqia, ka më shpërblima ata. Shpërblehesh me të mirë, ose me të keqe, me gjenet, ose me gjenem. Vor i bache gjenetit, grope gjenemit. E po, ky besim në heret, në shtineve mu pregadit për qatë o ditë.